Para është ai. Ai është Perëndi i gjithë pushtetshëm, është krijues, edhe ai na ka krijuar edhe neve. Edhe do të shikojmë ditën e sotme dhe do të vazhdojmë me temën, në të cilën ne do të flasim edhe është i cili u ngjiz nga fryma e shenjtë dhe u li nga Begjeresha Maria. Kjo është vazhdimi asaj që ne kemi ditën e sotme. Por kur menduam për kredën e apostujve, edhe kur u diskutuam mbi temën se çfarë do të flisnim në kishë, ishte që le të flasim për kredën e apostujve në mënyrë që njerëzit të kuptojnë se çfarë besojnë edhe të dinë se çfarë besojnë. Në atë lloj mënyre që të dinë se si të ndajnë me njerëzit atë gjë që besojnë. Edhe kjo mendoj që ishte tema më e mirë, ose pjesa më e mirë për të ndarë me njerëzit në mënyrë specifike atë që ne besojmë. Edhe në ditën e sotme do jemi duke vazhduar. Edhe siç e thash që ungjis nga Virgjëresha Maria edhe i cili u ngjis nga fryma e shenjtë falur linjë nga Virgjëresha Maria. Këto do të jenë dy pika të cilat do të vazhdojmë me kredon e apostujve. Por përpara se të fillojmë, do doja që të përdorim kokat tona edhe të ftonim që Zoti të na fliste në zemrën tonë ditën e sotme, në atë lloj mënyre si jeta jonë, si zemra jonë ka nevojë. Që kështu le të lutemi gjithë së bashku. Perëndi, faleminderit që Ti je i madh, i mirë dhe i mrekullueshëm në jetën e gjithë së cilit pranesh Perëndi. Ne jeti me mirënjohës që Ti je krijues i botës, i gjithçka që është në të, edhe faleminderit që Ti na ke krijuar për një qëllim më të madh. Na ke krijuar për të ndjekur Ty, na ke krijuar për të besuar Ty Perëndi edhe për të qenë me Ty. Ky ka qenë qëllimi yt fillestar Perëndi. Pavarësisht hyrjes të mëkatit në botë, Ti nuk e le botën në mjerim, Zot. Por Ti profetizove që pas mëkatit se çfarë do të ndodhte, që Ti do të dërgoje një birë, do të dërgoje një shpëtimtar për jetën e gjithë së cilit pranesh Perëndi. Për jetën e të gjithë atyre njerëzve që dërgjeshin në mëkat. Faleminderit që Ti e bërë të mundur këtë nëpërmjet Virgjëreshës Marie, sole birin tënd të vetëm lindur. Që askush të mos humbiste Perëndi, por të gjithë të shpëtoheshin nëpërmjet Tij. Ne të jemi mirë njohë, Zot, që Ti e kaq i mirë me ne, dhe e kaq besnik. Unë lutem që Ti flasë zemrave tona në këtë mëngjes, Perëndi, edhe të bëhesh të kuptojmë të vërtetën tënde. Na drejto, Perëndi, në këtë mëngjes, edhe lutem që Ti të jesh në fjalët e mia dhe në buzët e mia, Perëndi. Të flasim me të që zemra e gjithë së cilit pranesh ka nevojë. Faleminderit për këtë ditë, Perëndi, që ne kemi mundësinë të adhurojmë, të lavdërojmë edhe të marrim për fjalës tënde. Në emrin e Jezus Krishtit, Amen. Amen. Mirë, si që thashe dhe më përpara, disa ka temat për cilat në kemi folur, ka që në unë besoj në Perëndin, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit dhe tokës, dhe në Jezus Krishtin, birin e Tij të vetëm lindur të Zotin tonë, e cila ishte në javën e kaluar nga jeti. Edhe tani do të vazhdojmë me seri. Do të shikojmë në ditën e sotme, se si Perëndia planifikon të ndërhyjë në një botë mëkatare. Të si Perëndia e ka planifikuar në fakt, që në Zanafilla do t'jemi duke e parë, se si mëkati futet në botë. Edhe në këtë moment, Perëndia dëshiron që në përmjet birit të Tij të ndërhyjë në një botë mëkatare, të ndërhyjë në një botë që ai nuk e kishte planifikuar që t'ishte e tillë, sepse Perëndia dëshiron të që t'ishte në unitet me atë që kishte krijuar. Por do të shikojmë se çfarë ndodh. Le të hapim pak Biblat tona, tek Luka, kapitulli 1, vargu 26 dhe në 37 dhe të shikojmë se çfarë na thuhet. Por në muajin e 6, engjëlli Gabriel u dërgua nga Perëndia në një qytet të Galilesë që quhej Nazaret. Tek një virgjër që ishte premtuar një burri me emrin Jozef, nga shtëpia e Davidit. Dhe emri i virgjëreshës që Maria. Dhe engjëlli hyri tek ajo dhe tha: "Përshëndetje o hyrë plot, Zoti është me ty, e bekuar je ti ndër gratë." Por ajo kur e pa, u trondit nga fjalët e tij dhe arsyetonte se çfarë lloj përshëndeti ishte kjo. Dhe engjëlli i tha: "Mos ki frikë, Mari, sepse ke gjetur hir para Perëndis. Dhe ja, ti do të mbetesh tatë zanë dhe do të lindesh një djalë dhe do t'ia vesh emrin Jezus. Dhe ai do të jetë i madh dhe do të quhet Biri më të Lartit. Dhe Zoti Perëndi do t'i jap fronin e Davidit atit ti.
dhe do të mbretëroj me shtëpinë e Jakobit për jetë dhe mbretëria e ti nuk do të ketë të sosur. Dhe Maria i tha angjëllit, si do të ndodhë kjo për deri sa unë nuk një okur? Dhe angjëllit duke u përgjigjur i tha, fryma e shenjtë do të vijë mbi ty dhe pushteti më të lartë do të mbuloj me hijen e vetë, prandaj shenjti do të lindë prej teje dhe do të quaj biri i Perëndisë. Dhe ja, Elisabeta, farefisi yt, edhe ajo në pleqërinë e saj, mbeti 7 zanë me një djalë. Dhe ky është muaj i 6 për atë. Edhe atë e quanin shtert, sepse për Perëndin asgjë nuk është e pamundur. Siç e pamë edhe në këtë tekst, na flitet shumë qartë për diçka shumë të veçantë e cila është duke ndodhur në botë. Zakonisht në këtë mesazh ndajmë në Krishtlindje. E ndajmë në atë sezon kur ne ndajmë për ardhjen edhe për lindjen e Jezus Krishtit. Edhe në fakt edhe në ditën e sotme do të përfshijmë edhe këtë gjë, por nuk do të qëndrojmë vetëm në këtë temë, sepse do të shikojmë disa gjëra që janë janë të rëndësishme si kjo, që sa po thash. Edhe një gjë që është e rëndësishme është që Perëndia e dërgoi bilin e tij të vetëm lindur në tokë për një qëllim më të madh. Për të treguar njerëzve që ka shpëtim. Në këtë tekst në shikojmë lajmërimin e angjëllit për lindjen e shpëtimtarit, për lindjen e Jezusit. Për shembull, ne mund të shikojmë atë që thot për Jezusin. Ai dhe thot, ai kush do të jetë? Ai do të jetë Mesia. Do të jetë trashëgimtari i Fronit. Edhe do të shikojmë që ai do të jetë biri i Perëndisë. Dhe mbretëria e tij nuk do të ketë fund. Shikojmë që angjëlli flet për një mbretëri e cila do të zgjasë përgjithmonë. Po për çfarë ka fjalën angjëlli? Ka fjalën për mbretërinë këtu në tokë? A mund të rojë njerëzit këtu përjetësisht? Nuk mund të rojë njerëzit përjetësisht në tokë. Prandaj angjëlli është duke i folur që ti do të zgjellësh Zotin në trajtë njerëzore. Edhe Perëndia ka qenë ai që ka mbuluar Marinë me frymën e tij. Shumë i larti do të vijë mbi ty, thuhet, për pyetjen që ka Maria. Sepse të gjithë e dim se çfarë do. Dhe në këtë moment ndërhyn Perëndia në botë. Por një pyetje kishte Maria. Edhe shikojmë që ajo përballet me një frikë në jetën e saj. Maria u shqetësua nga fjalët e tij dhe pyet veten se çfarë përshëndetje mund të jetë kjo. Por angjëlli i tha: "Mos ki frikë, Mari. Ti ke gjetur hirë në sytë e Perëndisë, sepse ajo ka qenë zgjedhura për të sjellë shpëtimtarin në botë." Edhe angjëlli i thot: "Ti do të jesh shtatzan dhe do të lindësh një djalë dhe do t'i japësh emrin Jezus. Ai do të jetë i madh dhe do të quhet Biri i Shumë të Lartit. Zoti Perëndi do t'i afronin atit të tij." Davidi dhe ai do të shtëpisë Davidit dhe të mbretërojë përgjithmonë. Mbretëria e tij nuk do të ketë kur fund. Shikojmë pak që Maria në fund fare e pranon vullnetin e Zotit. Sepse Zoti dëshironte që nëpërmjet Marisë të sillte shpëtimtarin e botës. Por në fakt Maria e plotëson edhe Maria pranon atë gjë që Perëndia dëshironte që të bënte nëpërmjet saj. Edhe shikojmë që angjëlli thotë: "Fryma e shenjtë do të vijë mbi ty, dhe fuqia e shumë dhe fryma e shumë të lartit do të të mbuloj. Kështu i shenjti do të lind dhe do të quhet biri i Perëndisë." Edhe angjëlli thotë edhe diçka tjetër që shumë interesante, sepse shikojmë që për Marin duket sikur janë gjërat e pamundura. Por në fakt angjëlli thotë që shikohet pak edhe farefisin tën, thotë Elisabetën, e cila ishte shumë e moshuar, edhe Perëndia që dhe një birë. Pra Perëndia po i tregonte që për Perëndin nuk është asgjë e pamundur që të ndodhte me jetën e Marisë. Sepse për ne në mënyrë fizike është e pamundur që kjo gjë të ndodhte. Por për Perëndin asgjë nuk është e pamundur. Edhe Maria u përgjigj: "Un jam shërbëtoria e Zotit. U beft siç ka thënë ai." Dhe pastaj angjëlli e la në vargun 38. Shikojmë që tek Isaia 7:14 na jepet diçka tjetër.
do të kthehemi mbrapa në kohë edhe do të shikojmë se çfarë profetizonte profeti Isaia për këtë gjë. Edhe shikojmë se e thotë: "Prandaj vetë Zoti do t'ju jap një shenjë. Ja, një virgjëresh do të mbetet me bardhë dhe do të lindë një djalë dhe do t'ia vetë emrin Emanuel, që e përkthyer do të thotë Perëndia me ne." Bëhet fjalë për këtë gjë që flitet tek Luka kapitulli 1. Isaia e profetizon këtë gjë që do të ndodhë për shpëtimin e njerëzve. Edhe Perëndia e ka dhënë këtë premtim, që do të dërgojë një birë. Ajo që ishte duke ndodhur në kopshtin e Edenit ishte që njeriu mëkatoi. Edhe në momentin kur njeriu mëkatoi, gjithçka u prish. Marrëdhënia me Perëndin u prish. Edhe Perëndia më pas ka thënë diçka te kapitulli 3 i Zanafilës, po të shkojmë poshtë ta shikojmë. Siç e dim, në Zanafila ai krijoi njerëzit, krijoi mashkullin dhe femrën. Ai vuri atyre në kryet e krijimit. Ai ju dha disa udhëzime specifike. Se çfarë do të bëni dhe çfarë duhet të mos bëni, edhe se si duhet të kujdeseshin për kopshtin. Ju kujtohet se si ata u tunduan dhe u dorëzuan tundimit që djalli i bëri. Mëkati pati një pasojë shumë të madhe, edhe largohej njerëzit e parë, por gjithashtu të gjithë racën njerëzore nga Perëndia. Por edhe në momentet më të hershme të historisë njerëzore, ne kemi parë se si Satani tundon njerëzit gjithmonë. Por në këtë moment ku ndodh mëkati, Perëndia thot diçka. Edhe Perëndia i drejtohet Satanit, edhe thot: "Për shkak se e bëre këtë, je i mallkuar midis të gjithë kafshëve dhe midis të gjithë krijesave të egra. Do të shkosh mbi barkun tënde, do të hash flurin gjatë gjithë pesate. Unë do të vendos armiqësi midis teje dhe gruas, midis pasardhësve të tu dhe pasardhjes së saj. Ai do të godas kokën tënde, dhe ti do të plagosësh femrën e tij." Kjo është ajo që ndodhi në Zanafila 3, 14 dhe 15. Edhe kjo i referohet një profecie përpara Isaias, që do të cilte një shpëtimtar. Dhe tek Zanafila 3, 14, 15, ne shohim premtimin e parë të kujt? Të shpëtimtarit. Dhe thot: "Zoti vendos armiqësi midis gruas dhe gjarpit dhe midis pastardhjes së tyre." Fara e gjarpit nënkupton shpirtrat ose ata persona të cilët janë larg Zotit, edhe që i shërbejnë të ligut. Ndërsa fara e gruas është një referencë që i përket Perëndis, që i përket një, që i përkasin njerëzve të cilët i besojnë Krishtit. Dhe Satani do të plagos themrën e njerëzimit, ose një themrën e njerëzve, duke i torturuar vetëm në pjesën e mëkatit. Shikojmë se si Perëndia e planifikon ardhjën e shpëtimtarit që tek Zanafila 3. Edhe thot që kjo gjë që do të ndodhë sepse shpëtimtari do të vinë në botë dhe do të ketë shpresë për të gjithë ata njerëzit që kanë qenë të humbur. Linja e virgjëreshës ishte nevojshme që Jezusi të mos kishte një natyrë mëkatare, por edhe as të mos trashëgonte mëkatin, sepse në qoftë se do të ndodhte një lindje natyrale midis një burri dhe një gruaje, ajo gjë që do të ndodhte do të ishte mëkat, sepse të gjithë njerëzit ishin në mëkat në atë kohë. Edhe tani jetojnë njerëzit shumë në mëkat. Por Perëndia zgjodhi natyrën e zgjodhi vullnetin e tij që të shpinte frymën e tij në atë grua dhe atë ngjelen shtatzan. Edhe të mos ishte nga vullneti i njerëzve, por të ishte nga vullneti Perëndis, që të ndodhte kjo gjë në mënyrë që Jezus Krishti të ishte pa mëkat. Jezusi nuk është vetëm i lirë nga mëkati. Ai është rënja e të gjithë njerëzve të cilët i besojnë atij. Ai është temeli i të gjithë njerëzve të cilët i besojnë atij. Ai është temeli i atyre njerëzve që duan të jetojnë jetën e tyre pa mëkat. Ai bëri për ne
atë që nuk mundin ta bënim kur asnjëherë në veten tonë. Sepse Zoti e mishroi birin e tij dhe ktheu mallkimin në kopshtin e Edenit edhe i përmbushi premtimet e tij ndaj nesh edhe ndaj të gjitha tyrve që i besojnë atij. Ne shikojmë zemrën e Zotit për të gjitha ata njerëz që i besojnë atij. Ai kishte një plan për shpëtim që në Zanafila. Ne shikojmë që marrëdhënia e thyer edhe gjithçka që u prish midis Zotit edhe njerëzve u rindërtua përsëri. Por çfarë do të thotë tani kjo thyerje? Çdo kush për të ndarje mori dënimin e tij. Shkrimi na tregon në mënyrë shumë të qartë që ribashkimi me Zotin duhet të ndodhte në një mënyrë hynore, nga vetë biri i Perëndis. Gjithçka ndodhi në mënyrë të mrekullueshme, duke u treguar njerëzve që Zoti mund të bëjë gjithçka. Dhe shpëtimi do të vinte nëpërmjet një gruaje, por në vullnetin e Atit në mënyrë që njerëzit kuptonin që Perëndia përsëri e tregon dashurinë e Tij në një mënyrë hynore. Dhe të kishim një falje hynore, sepse kjo është ajo që Zoti dëshironte. Plani shpëtimit pra funksionoi, sepse Jezusi erdhi në tokë, jetoi, e mundi vdekjen dhe u ringjall përsëri, që të gjithë njerëzit të kishin shpëtim nga mëkatet e tyre. A e beson ti këtë lindje hynore? A ke nevojë ti për të shpëtim në jetën tënde? Këto janë disa nga pyetjet, të cilat ne do t'i mendojmë thellë në zemrën tonë. Siç e pamë edhe në fillim, Perëndia premtoi, edhe Perëndia e mbajti premtimin e tij, duke sjellë birin e tij në mënyrë që të gjithë njerëzit të kuptonin të vërtetën. Edhe ajo që ndodhi ishte një mrekulli nga Perëndia. Të gjithë ne kemi dëgjuar dhe kemi parë në shkrim se Perëndia ka ndërhyrë në mënyra shumë të mrekullueshme në jetën e njerëzve. Edhe kjo ishte ajo gjë që solli përsëri ribashkimin e Perëndis në mënyrë që të gjithë njerëzit të ndiqnin atë edhe të kuptonin të vërtetën se kush është ai, se kush është Unë Jam. Ai dëshironte që të transmetonte këtë gjënie në njerëzve në mënyrë që njerëzit të kuptonin të vërtetën edhe ta ndiqnin atë. Ky është premtimi më i madh për të cilën Perëndia na flet. Edhe e shikojmë se si Perëndia planifikon diçka madhështore për birin e tij, diçka hynore për birin e tij, në mënyrë që të gjithë njerëzit që të shpëtoheshin të kuptonin rëndësinë e të ndjekurit Krishtin, të kuptonin rëndësinë e të jetuarit pa mëkatje në tyre. Sepse Perëndia gjatë gjithë kohës është duke na drejtuar, edhe është duke na treguar gjëra të mrekullueshme që ai është duke bërë për jetën tonë. Prandaj kjo është ajo gjë që na jep shpresë për të ardhmen. Sepse ne shikojmë që lindja e Krishtit u lind, sepse lindja e Krishtit ndodhi në mënyrë hynore, edhe ngjizja e tij ndodhi në mënyrë hynore, sepse ky ishte vullneti i Atit për të. Në mënyrë që të jetonte pa mëkat, edhe të jetonte në atë mënyrë të cilën njerëzit ta shikonin edhe të besonin në të. Prandaj kjo është ajo që Perëndia ka bërë për gjithë ne. Në momentin kur në kopshtin e Edenit ndodhi mëkati, ndodhi ndarja nga Zoti, Perëndia përsëri gjeti një mënyrë në mënyrë që ne të ribashkoheshim përsëri me të nëpërmjet lindjes së Jezus Krishtit. Ky ishte qëllimi që Perëndia bëri që kjo gjë të ndodhte, kjo mrekulli të ndodhte në mënyrë që njerëzit të kuptonin të vërtetën edhe në mënyrë që njerëzit të ndiqnin të vërtetën. Faleminderit.